Fermerët e frutikulturës në Dibër ishin më të dëmtuarit në sezonin e kaluar për shkak të nglicave që mbajtën në fillim të muajit prill. Prodhimi vitin e kaluar ishte rreth 20% për shkak se thuajse të gjitha varietetet e mollës dhe qershisë u dëmtuan. Ndërkohë këtë vit sezoni duket më i mbar dhe fermerët shpresojnë se do të kenë rendiment të lartë. Medin Kryemadhi është një nga fermerët e shumë të Dibrës. Ai ka një sipërfaqe prej 5 hektar të mbjellë me qershi dhe mollë. Për dëmin ekonomik që pësoi vitin e kaluar nuk ka marrë asnjë dëm shpërblim, ndërsa shpreson që ta kompensoj me prodhimin e këtij viti. Unë filloj veljen me datën 1, 2 ose 3 qershor, si të vije pranvera, domethënë kjo luhatja është punë 3-4 ditësh. Filloj me varietetin e parë me kristalinën, pastaj vazhdoj me gjaretin, pastaj vazhdoj me grestarin, pastaj Ferrovia, Germanico edhe Regina. Domethënë janë sipas çdo varietet kanë një diferencë 3 ditësh. Domethënë para arsye e kam bërë këtë punë menaxhim ti menaxhe punën, e kupton? Çdo 3 ditë mpiqet një varietet. Kurse mollë kam mollë sërkinke 1200, kam Gold 1200, kam edhe Fuji 700. Domethënë janë kjo molla këtu, kjo molla Golden është në vitin e 4 edhe Fuji në vitin e 4. Kurse mollën atje kam në një plantacion tjetër e kam në vitin e 12. Domethënë inshallah si mjet koha na premton, sepse vjet por rrethin e Dibrës ka qenë vit zie. Ka pas vetëm shpenzime, kam bë 10 milion lekë shpenzime, siç që kam bë deri tani, edhe për vitin 2026, 10 milion, a mos i mjet shpresoj të marr ata lekët të shpenzimeve, kurse vjet s'kemi marrë asnjë lekë shpenzim që kemi bën nga ferma. Nga shteti asnjë lekë për me përjashtim një 300-400 litra naftë si kam marrë unë për gjithë këtë territor tokë që kam. As to kapit kush çka ka ndodhur. Si komision s'ka fare zero, kërkush asnjë. Këtu ku unë, dikun tjetër më kanë shku, por nëse s'kan ardhur ku unë, që mi pari për Dibrën, për qeshin, s'ka ku shkojnë. 70 ton fruta më janë dëmtuar vitin e kaluar. S'ka marrë asnjë kile fare. Donë se pret të ketë prodhim të lartë këtë vit, Kryemadhi thotë se po përballet me mungesë të fuqisë punëtore. Ai shton se për ta vjel qershin shpenzon rreth 5 milion lekë të vjetra, e po ashtu 5 të tjera për ta shitur në Tiranë. Me fuqinë punëtore velim qeshiet me pensionistë. Imagjino, çuna trish ka, gras ka, domethënë janë shumë pak edhe ato janë, domethënë ta paguash punëtorin në bujqësi në Shqipëri 35.000 lekë është shumë. Domethënë se mu më shkojnë 5 milion lekë vetëm për velin e qeshisë. 5 më shkojnë taks tregun në Tiranë, se dhe atje pagim 1.500 lekë për ark. Domethënë 10 milion lekë ka shku deri tani shpenzime. Në 10 i kam të sigurta, të dukshme që do shpenzohen vetëm për velje edhe për taks tregun në Tiranë. Mungesa e fuqisë punëtore është kthyer në problem madhor në sektorin e bujqësisë për shkak të largimit masiv të rinjve nga fshatrat.